Pas konstituimit, fjalën atje do ta marrin përfaqësuesit e atyre banorëve, ato nënat që nxorin rrugë ky regjim kriminal për të bërë kulla për oligarkët dhe për klientët e tij, edhe ato gratë që nxorin me gaz nga shtëpia me foshnjët në orën 5 të mëngjesit mesdim. Ata do të flasin, do të flasin ata. Jo vetëm që do të flitet për ta, dhe nuk do të guxoj kush. Ti ne përkëmim ata. As Belind Këlliçi, as Igli Cara, as Luciano Boçi, edhe as kush tjetër në gjithë Shqipërinë që të sillet më me qytetarët në atë mënyrë. Dhe sigurisht që nuk kanë për të sjellë sepse kanë një model tjetër të qeverisjes, të raportit me qytetarin.